Genau, der Lugan war. Genau. Së bashku me kryeministrin. Jam e emocionuar sepse kishim shumë përgjegjësi. Përgjegjësi për ju, për secilin prej jush që do të shkonte aty dhe do të ishte në vijën e parë të luftës me Serbin. Dhe dihet që në Itali, një muaj më parë, gjendja ishte shumë e vështirë, siç e lasim sot. Ishte në pikun, po themi, të epidemisë Covidit. Dhe përballja edhe juaja në spitalet e Brezhës do ishte e vështirë. Unë kam bajtur kontakte me personelin aty, di që keni bërë një punë të lavdërueshme, di që keni lënë breza të personeli i spitalit të Brezhës, por gjithashtu keni lënë breza edhe tek pacientët. Ju kemi ndjekur nga afër, kemi marrë informacione për ju. Jam e lumtur që ju keni dhëndur në përmjet eksperiencës tuaj dhe një faqe të re të shkrimit të historisë mes popullit italian dhe popullit shqiptar. Jam krenare për të gjithë ju dhe e di që eksperienca që ju keni marrë do të jetë patjetër një eksperiencë e vlefshme në sistemin tonë shëndetësor. Më bëhet qefi që dhe jam shumë të kënaqur dhe për një gjë. E para, sepse ju keni treguar vlera të njëjta me kolegët e juaj në Europë, pra në Itali. E dyta, sepse nga kjo luftë nuk pati asnjë tragedi. Ju keni treguar që si profesionist keni ditur dhe të mbroheni. Dhe rezultatet e testit të dieshëm kanë treguar që ju jeni të gjithë pra negativ dhe askush nga ju nuk është prekur nga COVID-19. Dhe për këtë jam shumë e kënaqur. E di që keni patur edhe jeni relaksuar në një moment të caktuar, po kjo është një histori e kaluar. Ata që din fitojnë, din edhe të bëzojnë. Eksakt, ata që din fitojnë, din edhe të bëzojnë. Por takimet e përzemërta me njëri tjetrin duhet t'i lëm për ditët pas lufte, ne jemi këtu dhe jemi të gjithë të bashkuar për të vazhduar luftën. Tu ka shumë nevojë për ju, ka nevojë për eksperiencën e përfituar aty, por edhe për të gjithë forcën e karakterit tuaj që ju e treguat. Ju jeni, mund ta them me plot gojën, edhe në emër të kabinetit qeverisë, në emër të kryeministrit, jeni heronjt modern të Shqipërisë. Dhe në këto kohë, si jesh hero, do të thotë të tregosh solidaritet, të tregosh sakrificë për një mision që është misioni sublim në emër tjetër. Unë ju falenderoj me zemër, na keni bërë krenar, ju jemi mirënjohës, por lufta nuk ka mbaruar. Dhe doja që të dëgjoja ju. E di që keni shumë për të thënë, e thash dhe njëherë, eksperienca juaj nuk do mbetet vetëm e juaja, do jetë një eksperiencë që do duam ta dëgjojmë të gjithë, nuk do na mjaftojnë dot pak minuta të takimit këtu. Do kemi takime tjera për të rrëfyer eksperiencën tuaj. Por t'jeni bindur se thash dhe në fillim është një eksperiencë që do të gdhëndet në faqet e historisë me dy popujve miq të Italisë dhe Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit për misionin. Faleminderit për punën. Nëse do dikush të marrë fjalën, do ta dëgjoja me kënaqësi. Përshëndetje. Atëherë, unë jam një ndër mjekë.
përket reanimatorit që kam punuar në terapinë intensive atje. Më them pa frikë që ka qenë një ndër eksperiencat më të rëndësishme që unë kam përjetuar deri më tani. Pavarësisht të gjitha po themi problemeve të vogla që mund të kishte në fillim, sepse gjithçka ka kohën e vet, edhe integrimi ka kohën e vet, sidomos në një vend që nuk ke asnjë person. Po rëndësishme që ne kishim mbështetjen tuaj gjatë gjithë kohës edhe jemi ndjerë të mbrojtur nga kjo anë. Jemi ndjerë shumë të mbështetur edhe nga mjekët që na kanë pritur atje, kanë qenë shumë për krahës, na kanë integruar në mënyrën më të mirë të mundshme. Kemi mundur që ne të tregojmë atë çfarë dim të bëjmë, sigurisht kemi mësuar edhe shumë nga eksperienca më e madhe që ato kanë se sa ne në trajtimin e kësaj të sëmundje që është e panjohur për pjesën më të madhe të botës sigurisht. Jemi shumë të lumtur që jemi rikthyer së gjithë shëndoshë mirë sot këtu. Duam t'ju themi faleminderit edhe një herë për këtë eksperiencë shumë të rëndësishme që është për gjithë ne. Jemi të lumtur që do mund t'japim pak nga ajo çfarë fituam atje, do japim edhe këtu. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Bravo, bravo. Në distancat në këto kohë, i mësuam të gjitha shumë. Ne erdhëm sot pas një muaj jo pak të lodhshëm. Ke një muaj shumë impenjativ, si nga ana fizike ashtu edhe nga ana mendore. Dhe të gjithë të lloj situate, të paktën në fund, erdhëm të çlodhur dhe të relaksuar për diçka. Që arritëm të gjithë të tregonim kujdes, profesionalizëm dhe pavarësisht të gjithave morëm një eksperiencë nga ca kolegë shumë të nderuar që na dhanë dorën, na pritën. Morëm ca momente shumë të lumtura nga ca pacientë që na qenë mirënjohës për atë që po bënim. Dhe ajo çka është më e rëndësishme është që ne vërtetuam që pavarësisht të gjithave mund të krijojmë ekipe që tim fitojnë dhe mund të krijojmë ekipe që din të punojnë, ndoshta dhe gëzojnë, po kurse si nuk janë ekipe që lënë njëri tjetrin në banë. Kështu që eksperiencë më të bukur. Fillim për shëndetje gjithëve. E ulim masken me siguri mas dy tamponave negativ. Prap kujdes duhet kemi. Kujdesim po, por masken mund të ta heqim. Atëherë ju falenderojm për pritjen. Me vërtet kena kalu një muaj jashtëzakonisht në tristinë e emocioneve, në tristinë se si do ta përfundojmë muajin. Por faktikisht me thënë drejtën, në raportet ku ne kemi punu, kemi pa disa emocione, janë përcjellë disa emocione të pacientëve kundrejt shërbimit e vullnetar që i vëmë ne në spitalet e Breshjes. Gjithashtu, kur shef gjitha të emocione, edhe ne u mbushme me emocione, por fatmirësisht arritme t'ja dalim dhe në fund me sukses. Ju falenderoj. Të sigurisë në banesat tuaja, duke qenë se kemi marrë të gjithë kuptimet edhe nga pala italiane për rezultatet e analizave tuaja. Ndaj, sipas standardit dhe rrugtimit që kemi përcaktuar, të gjithë do të shkoni në banesë me të gjithë maskat apo jetet e mbrojtjes personale që janë shumë të rëndësishme dhe gjithashtu për 14 ditë do të qëndroni sigurisht në banesat tuaja, kudo që ju jetoni dhe do kemi edhe parasysh parametrat e sigurisë brenda familjes. Që e dua t'ua them këtë gjë, ju e dini shumë mirë, madje dhe shumë më mirë se unë se jeni profesionist, por më duhet t'ua këshilloj dhe pas 14 ditësh duhet që të takohemi në kush betejë përsëri. Dakor? Ju pafshim, ju takohemi.